Një ditë e mirë për gjithë shqiptarët sot. Procesi primareve është një risi jo vetëm për Partinë Demokratike, por për politikën shqiptare. Sot e keni parë që në gjithë territorin e Tiranës, po në gjithë Shqipërinë në fakt, demokratët, antarët dhe simpatizantët kanë marrë fuqi më shumë se kur me votën e tyre për të vendosur tashmë kandidatët që duan t'i përfaqësojnë në zgjedhjet lokale në 14 maj. Por këtë radhë dita e sotme është një festë demokracie, është një fuqizimi antarësisë, fuqizimi simpatizantëve dhe një proces i cili forcon dhe demokratizon edhe më shumë Partinë Demokratike. Ju uroj të gjithë kandidatëve të tjerë në garë, jo vetëm atyre të gjashtëve që janë me mua, që të jemi një ekip në 14 maj dhe ju uroj gjithëve suksese, dhe gjithë kandidatëve të tjerë që kanë hyrë në këtë proces primaresh, ju uroj suksese dhe betejë jon e përbashkët e të gjithë demokratëve dhe opozitarëve është data 14 maj, data në cilën çdo qytetar shqiptar duhet të votojë kundër një regjimi që është instaluar përdhunshëm në këto 10 vite, por mbi të gjitha në këto 4 vitet e fundit ne kemi humbur çdo kontakt me pushtetin lokal, qytetarët kanë shërbimet më të këqija që mund të kenë patur ndonjëherë dhe kanë marr vëmendjen më të ulët nga pushteti lokal dhe ka ardhur momenti që e gjithë fuqia dhe e gjithë vëmendja të rikthehet sërish ke qytetarët. Gëzuar këtë ditë për mua është një ditë feste dhe uroj që të shkojë çdo gjë sa më mbar deri në fund. Zoti Kolliçi, çfarë përgjigje keni ndaj atyre zërave që theksojnë se gara është e përcaktuar dhe ju jeni fituesi për Tiranën? Përgjigja është që të shohin votën e demokratëve, të numërohet çdo vot bëhet transparente, të marrin në kontakt me terrenin, me bazën, me demokratët, me simpatizantët dhe përgjigjen do e marrin prej atyre.